Unë e shof Tiranën si Tirana e qytetarve dhe jo Tirana e kryetarve. Dhe në këtë këndvështrim timin, unë besoj se edhe në këtë angazhim në këtë garë elektorale për Bashkinë e Tiranës, unë kam shumë se çfarë t'i jap, një zhvillimi krejt ndryshe, do thoja unë, dhe shumë më dobishëm dhe në favor të gjithëve ne si banorë, duke drejtuar institucionin e Bashkisë Tiranës, nëse votuesit dhe banorët e Tiranës do e japin me votën dhe verdiktin e tyre këtë mbështetje për kandidaturën time.